Seturizmi është njëra nga industritë më fitimprurëse në botë. E sigurisht në Shkodër e vërteton edhe fluksi jashtëzakonshëm i punës në kompani shqiptare të sigurimeve që tërfishohet vetëm gjatë sezonit veror. Gjatë verës kemi një fluks të migrantëve që vinë në Shqipëri, po jo vetëm të migrantëve, po edhe turistave që vinë në Shqipëri dhe në disa vende siguracioni për lëvizjen në Shqipëri nuk bëhet atje, për shembull në Itali. E tjerë, ato janë detyruar të presin një policë për qarkullim Shqipërisë sigurimit, që quhet polica kufitare. Në qenë se ky numër është i madh, atëherë volumi që ne bëjmë përshitje, edhe plus kartoni jeshil që asiguracioni shqiptarëve se edhe shqiptarët lëvizin këtë periudhë shkojnë në shteti, këto dy e rrisin volumin kaq shumë sa ne në periudhën korrik gusht bëjmë 2 fishin ose 3 fishin e xhiros të një muajit më përpash. Por përveç i rezidentëve në Shqipëri, klientë të kompanive të sigurime janë edhe ata që shkojnë me pushime jashtë vendit. Agenti i sigurimeve Filip Guraziu thotë se klientët më të shpesht janë pikërisht ata që bëjnë sigurimin e shëndetit në ultim. Sipas tij, ky sigurim përveç se është i detyrueshëm nga vendet e huaja ku ultojnë shqiptarët, në të vërtetë ka shumë përfitime, por jo çdo qytetar mund të përfitojë nga sigurimi i shëndetit në ultim. Vlerat janë shumë të vogla, tepër të vogla, por fitimi kur të ndodh fatkeqësia shumë i madh. Duhet të kuptojnë se këto nuk shërbejnë për smundje kronike. Do më thonë, një që i ka qenë i smurë këtu, me zemër, edhe shkon në Austri, edhe atje gjenë rasin shkon në spital për problemet e zemërës, a i nuk përfitonë. Ndërka që i pyetur për raportin e çmimit të sigurimeve me Shqipërisë dhe vendeve të rajonit, apo me gjërë, Guraziu nuk jep shifra, por flet për një arsitim logik. Raporti i çmimeve nuk duhet pa në sensin absolut, duhet pa në sensin relativ. Çmimi këtu duhet të konsiderohet relativisht me çfarë pagë ka, me cilët janë mundësitë e jetesës të personit. Jo në sensin absolut, në sensin absolut jam i sigurt që ne këtu i kena shumë më të vogla. I tillë, sipas Guraziut, është edhe rasti i çmimit për siguracionin e makinave, që në Shqipëri mund të bëhet vetëm me 120 euro, kundrejt 78 fishit në vendet perëndimore, ku shoferët që nuk janë përfshirë në aksidente, përfitojnë 15 deri në 20% ulje të çmimit të sigurimit për makinën.